بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد Falënderojmë Allahun Xheleshanun, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me profetin ton dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me familjen e tij, me shokët e tij dhe me të gjithë besimtarët edhe besimtarët deri në ditën e fundit, ditën e gjykimit. Elus Allahun Xheleshanu që të na fali dhe të na mëshiroj, ai është më i madhi falës. Me lejen e Allahut Xheleshanu sot do të trajtojmë një temë e cila mbase duket si temë e thjeshtë ose e lehtë, por është shumë e rëndësishme. Janë nga temat që pak trajtohen ose rallë trajtohen, dhe ajo ka të bëj me pastërtin, me guslin, me larjen totale ose të tërsishme të trupit. Dikujt i duken si mësime që janë domethënë për nivel fillestar, por se unë them që në këto mësime ka dobi edhe janë të domosdoshme, sepse ka shumë raste që kemi gjetë vlezër, për shumë kemi parë vlezër të cilët, edhe mbasi far kohë, një vjet ose një vjet e gjysmë që frekuentojnë namazin, frekuentojnë xhamin, edhe kur vje puna, kanë pas gabime ose kanë pas probleme thelbësore edhe në marrjen e avdesit ose edhe në marrjen e guslit. Po jo gabime të thjeshta ose çështje që janë për shembull është e pëlqyeshme, edhe nëse e bën ose nuk e bën nuk ka problem, por se çështje që janë shumë rrënjësore nga kushtet e avdesit ose nga pjesët kryesore të avdesit, kështu që i takon domethënë që njeriu nëse nuk i bëhet ato i bi sigur me dal pa namaz, Zoti na ruaj. Atëherë neve themi që ka dy lloj pastërtish. Allahu xhaleshanu i ka nda pastërtitë në dy lloj. E para është pastërtia e shpirtit, pastërtia e shpirtit edhe e zemrës. Dhe kjo është për ata cilët hynë në fenë islame edhe ja hapin zemrën edhe ja dorëzojnë shpirtin Allahut xhaleshanu. Në momentin që njeriu bëhet musliman edhe pranon që është besimtar, pra pranon që është pjesëtar i kësaj feje të madhe, beson Allahun, ditën e gjykimit, profetin, Kur'anin e gjitha me radhë, atëherë themi që ka bërë pastërtinë e shpirtit. Dhe kjo është ajo që Allahu Xheleshanu thot në Kur'an, inna mel mushrikuna najasun fala yaqrabu al masjid al haram ba'da amihim hadha. O besimtar, me të vërtet mushrikët, jo besimtarët, i dhujtarët që adhurojnë dikë tjetër përveç Allahu Xheleshanu, janë të pisët, jo se janë të pisët kështu që nuk janë pastruar me ujë, por se shpirtin nuk e kanë të pastër, pra nuk e kanë atë pastërtinë e shpirtit, kështu që mas kësaj dite mos i afrohen Mesxhidul Haramit, pra që është qabja mos hyn brenda në të, thot Allahu Xheleshanu. Ndërsa një ndodhi e bukur ka ndodhur me profetin alayhi salatu wassalam dhe me Abu Hurairën. Një ditë tek ecte në treg e Abu Hurairë dhe i dërguar i Allahut, profeti sallallahu alaihi wasallam i flet Abu Hurairës dhe i jep selam, ja kthen selamin e Abu Hurairë, edhe duke ecë të dy bashk, domethënë pa e vënë re profeti sallallahu alaihi wasallam, siç themi neve, i hikën më njanon, domethënë edhe i devion me stil, siç i themi ne, i rrëshket me stil, i hiku edhe Abu Hurairë, ju mçef profetit sallallahu alaihi wasallam, avash duke i nejt mrapa, edhe hiku. Më pas vjen edhe e takon prap profetin sallallahu alaihi wasallam dhe i thotë Abu Hurairë, thotë ku shkove, thotë si m'hike ashtu, thotë pa m'thon ose pa m'fol, si ike. Thotë i dërguari i Allahut, thotë isha xhunub. Edhe kisha turp, thotë të takoja ose të të rria ty pranë, duke qenë pra i palar. Atëherë i thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, innal mu'mina la yanjisu abadan. I thot subhanallah, i lavdruar qoftë Allahu, dhe patmeta është ai, pra që thuhet në formën habitore në gjuhën arabe, thot besimtari asnjëherë nuk është i pisët. Pra është kjo pastërtia e shpirtit, e cila nuk të pengon ty që të rish edhe me dërgumin e Allahut, nëse nuk je pra i larë, nëse nuk je xhunub. Neve po themi, nëse besimtari do fali namazin, duhet jetë i lam. Pra përveç avdesit që është pastrimi i vogël, duhet ketë edhe pastrimin e madh që është gusli. Atëherë, kush janë shkaqet që obligojnë njeriu që të marrë gusël që e ka detyrë? Nëse do më ula për ditë, lau për ditë, nuk ka problem. Nëse do më ula tërsisht, dy herë në ditë,
i herë në dy ditë, i herë në tre ditë, sa dushti, nuk ka problem. Por se neve themi kush është ai gusli ose larja totale e trupit që është e detyrueshme me çfarë shkaqesh, njeriu pra detyrohet që të lahet, edhe nuk mund të lexoj ose nuk mund të preki Kur'anin, ose nuk mund të hyjë në xhami, ose nuk mundet që të fali namazin, pra nëse nuk e ka kry larjen totale të trupit. Atëherë, e para fare, është gjunubllëku, pra dalja e lëngut, ose dalja, më falni, se nuk ka turp në fejë, do më thënë, dalja e spermës temine. Nuk ka turp në fejë, sepse robi duhet mësoj dhe do të shifë njuve që shumë raste, në kohën e profetit Alei Salatu e Selam, kanë qenë gratë që e pysnin profetin Salallahu e Selam, ose pysnin edhe nënën e besimtarve, a ishen sepse ajo ishte bashkëshortja e profetit edhe ishte njeriu që më afër rinte me të dërguarin e Allahut dhe i mësonte gjërat, pra edhe gjërat intime, se njeriu ka nevojë. Shiko, neve jemi musliman, edhe kjo feja jonë e madhe, që ta dini o vëllezër, feja jonë e madhe është aq e madhe dhe aq e plot sa që Allahu xheleshanu njeriu ta koma pa ardhur në jetë i ka caktuar gjithë rregullat e veta. I ken Kur'an që të gjitha në shumë ajete, që mos ndalemi se s'du me zjatë shumë shtimin. Pa ardhë njetë akoma, kur është në barkun e nonës, fillojnë regullat edhe fillojnë ligjet për ta. E deri kur vazhdo njetë, komplet deri si do flesh gjumë, si do dalësh nga shpia, si do dalësh nga xhamia, si do jysh në xhami, si do shkosh pra diku, si do flasësh me tjetërin, si do ashtu, deri edhe bështymën kur da bështysh, si duhet ta bështysh dhe ku duhet ta bështysh, e deri pastaj kur ndroj jetë, në momentin që vdes si përcillet e si bëhet, edhe rregullat që ka njeriu mas vdekjes, pra të ndarja pasurisë, të çaj i tako, ça nuk i tako, të gjitha me radhë. Kjo është feja aq e plotë dhe aq e madhe, sa që neve na ka caktuar çdo gjë dhe na e ka dhënë shembullin profetit sallallahu alaihi wasallam se si të veprojmë çdo gjë. Jo më kot Allahu xheleshanu na i mësoi neve këto gjëra pra, sepse neve duhet me ditë si me adhuru Allahun Xheleshanu. Atëhere, në momentin që njeriu bëhet gjunub, e ka të detyrueshme që ai të lahet për para se të fali namazin. E ka të detyrueshme që të lahet për para se ai të fali namazin, në qofë se ka mundësi të lahet. Në qofë se s'ka mundësi, radhën tjetër dhe përmendim neve inshallah, se çfarë mund bëj kur njeriu mund të jetë smur, ose nuk ka uj pranë, ose diçka e tillë, se me çfarë mund të zëvëndsoj. Por se e para fare është që e ka të detyruar që të marri gusël, pra larjen totale të trupit. Edhe kjo mund të ndodhi qoftë në gjumë, për shembull në gjumë, në ëndër, njeriu mundet që të ndodhi kjo gjë. Aisha, radiallahu anha, zoti qofti knaqër me të, e pyet një ditë profetin alayhi salatu e selam, shi e bashortja profetit, dhe këto janë të shënu me gjitha, pse se duhet mësejmë fen ton, si me u pastru, si me u la, si me dalë për para Allahu Xheleshanu, e ke bo pastërtinë e shpirtit, bo edhe pastërtinë e trupit, edhe dilë për para Allahu Xheleshanu, i shala ta pranon zoti namazin, edhe lutjen tate. Ti kur të shkosh me taku i minister, apo kur shkosh me taku i deputet, apo i gjo, lash, pastrohesh, krifesh, bohesh, regulohesh, qofë se ke i qik e të mirë dhe doran dhe hudhësh i qik, mos tem pas e për taku edhe në i femër në njoni kur shko, e ke parasysh me ashtu. Pse? Sepse do më paraqit sa më mirë. Po mirë, po para Allahut Xheleshanu, nuk do paraqitesh sa më mirë ti, apo s'ka problem, para Allahut nuk ka asgjë se hëse në xhami do shkoj. Jo, nuk është kështu. Në xhami duhet me qenë më i rregullt akoma se sa të gjithë rastet e tjera. Atëherë, çfarë ndodh? I thot Aisha, oj dërguari Allahut, thot, ndodh thot që njeriu thot shef në ëndër diçka thot, si të shofin njerëzit. Shef thot ëndër, tamam, domethënë sikur është duke kryer, domethënë një marrëdhënie intime. Por se thot zgjohet edhe nuk shef diçka thot tek rrobat e tij, pra nuk ka lëngun. Atë që po bisedoshim neve dhe po thoshim ne më para. Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam e vuri rregullin edhe tha: "Në qoftë se njeriu mund shofi ëndër, edhe nuk shef diçka tek rrobat e tij, pra që i ka dal lëngu, atëherë nuk e ka për obligim me ula. E në qoftë se nuk ma men që ka pa në ëndër, por se zgjohet edhe shef që te rrobat e tij ka diçka nga lëngu, atëherë themi që ky e ka detyrë që të lahet, pra sepse konsiderohet njëri gjunub ose i papastër, jo nga ana shpirtërore, por se nga ana fizike, pra nuk mund të kryjë namazin. Atëherë, iku e para. Tjetra, në qovë se njëriu, se jemi të martum, mundet për shembull që të bi me bashkëshortën e ti, ose bashkëshortja me bashkëshortin e ti, e saj, mundet që të bi ndarket flej. Në qovë se njëriu ka kontakt
intim me bashkëshortën e ti, atëhere vlezër të nderuar duhet ta di që edhe nëse nuk arrin deri në fazën finale, pra që dali lëngu, atëhere ka obligim që të lahet nëse takohen pra, takohen, më falni, se duhet me I dit, nëse takohen pra organet me njëri tjetrin. Atëhere, iku dhe kjo fazë. Fazë tjetër ose diçka tjetër që njëri unë e bën të obligushëm që me ula. Është gjithashtu, çdo lloj forme, ose çdo lloj përveç tyre që përmendëm ne, çdo lloj forme që e bën njëri unë që t'i dali pra lëngu që thamë neve. Çdo lloj forme tjetër. Në qovë se I del, ashtu si që del pra me vrull, përveç në rastin kër njëri është smurë dhe mund t'i dali, mund të rjedhi vetë nga smundja që ka, Kjo nuk e obligon të larën pra, mund të laj vetëm pjesën e turshme dhe vendin ku ka rën lëngu pra në roba dhe pastaj mund marrë javdese dhe të falet. Këto janë gjëra që duhet I dim, sepse në ndodhin neve në jetën tonë në base edhe për ditë kemi të bëjmë me to. Në rast tjetër që obligohet njeriu që të lahet komplet pra larjen totale, është gjithashtu në momentin që hynë fe, është gusli islamit I themi neve. Rast tjetër që njeriu obligohet që të lahet, është në kohën kur femrat, pra, mbarojnë periudhën e tyre, qoftë menstruacioneve, qoftë lehonis, e kanë të detyruar që të lahen gjithashtu pra në fazën që ato pastrohen. Pra, këto janë shkaqet që njeriu e bëjnë të detyrueshëm që të marri gusël, pastrimin total, edhe tani do hymë neve tek pastrimi total, edhe për para se të fali namazin, pra e ka të detyrueshme. Pastaj nëse don që të lahet më shpesh se sa kaq, nuk ka asnjë problem. Shiko, neve jemi musliman edhe ato të parët tonë kanë pason për para që ne kemi fene pastër. Përveç asaj që ne marim avdes një herë, dy herë, tre herë, madje edhe pesë herë në ditë, sepse varet se sa njeri u bëhet për të ndru avdes, përveç asaj, vllai im duhet ta dish se kam frikë se në vetëm në fenë tonë është e obligueshme që me qenë pra I pastrume dhe të marrësh këtë avdesin dhe këtë gusin kur të shkosh me u falë në xhami ose kur dalësh në rrugë, është mirë që mos qarkullosh pra I palam, si që temi ne gjunup, ndërsa pjesa tjetër e njerëzve nuk I din këto regula, mbase ka njerëz që nuk I afrohen engjujt e Allahut, vetëm për këto shkaqe. Kurse neve elhamdulillah, falënderimi tako Allahut, ne I kam sunë neve Zoti këtë gjona, mirësinë Allahut e kemë vete, begatinë Allahut e kemë vete. Tregote njoni thot, në burg thot, kemi qenë burg thot, me Hafiz Sabrikoçin, Zoti e mëshiroft. Njerëzit e kam përmenë edhe për keqe dhe për mirë, pa Allahut e di mos miri, njerëzit që kanë qenë më afër ti, kanë dëshmu sa I ka qenë njëri shumë I devotshëm dhe njëri shumë I mirë. Madje kur është prish komunizmi, kur është prish më falni feja që komunizmi ka prish fen, ka shku tapetat e xhamisë që kanë qenë atje në Shkodër, I kam bledh me I qunë shpit vetë, si e si mos I sekuestroj shteti, sepse shpresote se mbase do kaloj kjo fazë, ose kjo vrull, si shtemi neve, po I futi vrull shtetit të shia dhe pastaj bi që I ka I vrulli. Edhe thot, ti maj thot e xhamia, se ka qenë imam hatib në xhamia dhe pastaj ti shtroj prapë e kështu. Thot, vallaj, thot, për zotin, në burg, thot, e kam një gjuhë vetë, në burg, thot, nuk rrite asi sekond pa avdes. Në qofë se kishte mundësi me marë avdes, gjithë kohën rrite me avdes. Pse? Sepse avdesi o bereqet, gusli o bereqet. Edhe këtë nuk e kuptojnë edhe nuk e ka këtë mirësi, vetëm se ai që është musliman, pjesë e kësaj feje të bukur edhe të madhe me lejen e Allahut xhaleshanuhu. Atëherë, neve themi, në qovë se njeriu do më ula për qef, do më fresku është vap, ose është bo me djerës nga puna do më ula, vllai im ti mund të lash edhe mund të freskosh, por se nëse nuk ndjek regullin se si merët gusuli, edhe nuk bën qëllimin pra njetin në zemër që unë po marë gusët, këtë gusën që shërben edhe për pastrim, për namazin tim, atëhera I quhet pastrimi thjesht, quhet freskim. Ti mund t'i bësh edhe gjithë levizjet e guslit, edhe gjithë larjet, regulat, qofë se nuk e ke njetin për gusël. Pra e para fare që do bësh njetin për para se me hynë tualet, ose për para se me hynë në banjo pra që t'lahesh, do bësh njetin që unë do marë gusël. Do pastrohen pra nga papastërtia, me zemër, jo me gojë. Atëhere e bënë njetin. Kush është forma
më e bukur edhe më e plot. Mjafton që njeriu të lajë gojën edhe hundën edhe gjithë trupin, pra gjithë porët e lëkurës komplet nga koka deri te këmbët, dhe quhet se e ka marr guslin. Neve sot do t'rregojmë shkurtimisht formën më të plotë të guslit me lejen e Allahut xhaleshanu. Atëherë prapë kemi nga Aisha radiallahu anha, bashkëshortja e profetit, nëna e besimtarve, Zoti qoftë i kënaqur me të, thotë: Profeti sallallahu alaihi wasallam kur merrte gusl ndiqte kët praktik. Hadithi është muttefaqun alaihi tek Imam Buhariu dhe Muslimi, madje kjo ky tekst që po përmendim neve është tek Imam Muslimi. Atëherë thotë: Kur merrte gusl, kur u lante profeti sallallahu alaihi wasallam, po ku e kishte pa kjo? Po ishte pra bashortja vet, ishte nusja vet, po se ka pa ajo, kush mund ta shifte tjetër? Atëherë kjo na tregon neve se si e merrte profeti sallallahu alaihi wasallam guslin dhe i mëson gjithë besimtarët se si merret gusli në formën më të plot. E para fare thot, lante duart, sepse duart ti nuk i ket pastra që ti fusësh nenën e ujit. Sot neve e kemi me dush për shkakun, po përpara ka qenë me kazona ose me legena ose me kova uji e tjerë me rradh. Atëherë lante duart thot jashtë ujit që e kishte pra aty në enë. I lante duart jashtë ujit që kishte në enë. Pastaj gjëja e parë që bënte lante pjesën e turpshme. Duke fillu nga ajo që është pra pjesa e turpshme fiks dhe pastaj nga kërthiza deri tek gjunjët, komplet e lante pjesën e turpshme. Pra la i herë durët, pastaj do lash pjesën e turpshme. Nëse ke mundësi që ti lash durët me diçka pra aromatike ose me shkum, sepse duke la njëriju pjesën e turpshme, mundet pra që të ketë edhe diçka të pjesa turpshme që duhet më upastruhe, mos ngeli diçka të durët. Mund të lash dorën pra t'i lash durët për para se të fillosh me pjesën tjetër të guslit. Sepse edhe profeti sallallahu alaihi wasallam, kur nuk kishte diçka t'il, i latë durët me dhe, i fërkote durët me dhe, mas i latë pjesën e turpshme. Atëhere, u la edhe pjesa turpshme. Nga kërthiza deri tek gjunjët. Fillon të profeti sallallahu alaihi wasallam edhe merr të avdes, si që marim neve avdesin e plot. Gojën, hundën, fytyrën, parakrahët, pastaj flokët i bite mes të veshët. Pastaj thot, profeti sallallahu alaihi wasallam, fillot e thot duke la të gjithë gjymtyrët e tjera, duke fillu gjithmonë nga krau i djath, kokën, pjesën e djath, krau në djath, pastaj krau në majtë. Shpatullën, do më thonë edhe trupin para mbrapa, njëherë kraun e djath, pastaj kraun e majt. Pastaj këmbët që kanë mbetur, njëherë kraun e djath, njëherë këmbën e majt pra. Ky ishte gusuli ose larja që bënte profeti sallallahu alaihi wasallam. Nuk është e thonë që neve ta marrim pa tjetër këshu, po nëse do që gusli jo tjetë sa më i pranum të Allahu, edhe tjetë sa më i pastër, edhe sa më i mirë, sa më i plotë dhe me sa më shumë sevape, pra shpërblimet e Allahu Xhaleshanu, kjo është forma më e plotë se si mund të merret gusli me lejen e Allahu Xhaleshanu. A dini juve që ka njerëz që marrin gusl, që vinë në xhami mundet edhe për ditë xhumaje, nuk lajnë gojën edhe hundën. Ka njerëz që vinë për gusl në xhami, por se mundet një pjesë e trupit i ka ngel pala akoma, ose mundet shkumohen, për shembull aty në vask, ke vaskën edhe vaska nuk ka shumë ujë, mund të ketë 50-70 kg ujë. Ti futesh mrena në vask aty, edhe del direkt nga vaska, pa morë gusël fare këtë guslin që thamë ne, hëse i hudhe i ujë trupit edhe hoqë erë në djersës, edhe del direkt. Jo, vllai im, nuk është e mjaftueshme kjo. Masi të lahesh në vaskë dhe të qëndrosh aty në shkumën e vaskës, do ngrehesh edhe herë dhe shplash gjithë trupin komplet që të marrësh guslin, që është gusli për namazin, siç thamë ne. Në të kundërt, ajo nuk quhet edhe nuk llogaritet. Atëherë, nëse ti e ke marrë guslin, a lejohet që me u fal pa marrë avdes? Po, lejohet në mendimin më drejt dietarëve, sepse kjo ka ndodhur nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Në hadith i cili transmetohet tek Imam Abu Daudi dhe tek Imam Tirmidhiu, siç tregon po prapa Aisha, nëna e besimtarëve, thotë profeti sallallahu alaihi wasallam merrte gustin edhe u falte, thot falte 2 rekat ose edhe më tepër, thot sa t'ja lehtësota Allahu xhaleshanu, pa prekur ujë me dorë, pra pa marr avdes mbas guslit, sepse gusli është pastrim më i madh dhe e përfshin pastrimin e vogël që është avdesi, aq më tepër që ne kemi marrë edhe avdesin gjatë guslit me lejen e Allahu xhaleshanu. Tani që ta mbyllim me lejen e Zotit, kush është vlera e guslit? Përveç
shpërblimit që merr prej Allahut xhaleshanuhu. Pra në ditën e gjykimit ka disa transmetime dhe disa hadithe që njeriu do t'i vijë dënimi nga para, nga pas, nga mbrapa, nga kështu, edhe vjen gusli me nejnë Allahut xhaleshanuhu, gusli që ka marrë në dynja, edhe e shpëton në nxjerrë edhe nga errësira dhe nga dënimi me lejen e Zotit. Siç i bën ndërmjetësim edhe namazi, siç i bën ndërmjetësim edhe agjërimi, siç e bën ndërmjetësim edhe avdesi, e të gjitha me radhë. Përveç kësaj, profeti sallallahu alejhi vesellem na thot neve, la yaghtasilu min al-janabati illa mu'min, hadithin e Mughira ibn Shu'be. Thot, nuk lahet thot prej gjynëblikut vetëm sa ai që është besimtar. E kam medituar këtë hadith. E kam medituar këtë hadith, edhe me të vërtet, është për ta menuar dhe ashtu është e vërteta. Sepse mundet njeriu për shkak të ketë marrëdhënie intime me bashortën e tij për ditë ose edhe disa herë në ditë, mundet. Po mirë do lahet çdo rall, vllajim nëse do falësh namazin, edhe të tako që duhet me fal namazin se po del koha namaz, duhet me ula. E nuk e bën këtë vetëm sa ai që është besimtar. Vetëm sa i që ka bindin Allah unë gjeleshanu se tjetë dikush tjetër thot, amë se kjo është e te e për të burë. Për qa duhet kjo? Pa i hy nga anë ashkencore që njeri u kur bëhet gjunub, pra e ka shumë të nevojsh me larjen edhe me i kalu uj poreve trupit, sepse poret e trupit lëshojnë një loj djerës ose lëshojnë pra një djerës e cila i zënë dhe i blokon poret e nuk i dihet se sa mund tjenë urtësit edhe mirësit nga ana shkencore dhe nga ana fizike pra që i bëjnë mirë njeriut me këtë lojnë e guslit. Që bëhet, mbasi njeriu pra bëhet gjunub. Atëhere, tregohet një histori. Ka qenë një dietar i madh El-Iz ibn Abdussalam. Ky përpara se me qenë dietar, nuk ka qenë dietar normalisht. Se njeriu nuk lindet dietar. Njeriu lindet i pamësum edhe mëson gjatë jetës tij sipas zellit që ka dhe sipas përkushtimit që ka. Thot, shkova thot që i vogël thot i ri nuk kisha dije. Shkova me kërku thot, dijen islame, dosha me mësu fen e Allahut. E thot, futem në xhami që të flej, thot, në Damask, se nuk kisha ku me flejt, isha, mund kisha vetëm pak të holla, thot, që me vazhdu rrugën e dijes, ju kisha mështet Allahu, thot, edhe futem, thot, në xhami me flejt. Natën, në gjumë, thot, bohem, thot, për tula, në gjumë, zgjohem gjatë natës, edhe shoh veten isha bo për tula, thot, në xhami. Dal më njëherë nga xhamia për jashtë, sepse ai që është zhunub nuk mund të rri xhami. Dal me njërë nga xhamia për jashtë, e shof që akoma s'kishte kalu, si me thonë, një pjesë e madhe e natës. Atëherë ç'a me bë? Ishte i ftoftë vllajim, thot, aq i modh i ftofti, sa që thot, nuk ma matë me ula. Po unë e disha, kisha mësu i gjoj që aji që bëhet për t'ula, duhet me ula, aji që bëhet gjunup, duhet me ula, pa tjetër është obligim. Atëherë thot, duke kërku për uj, gjej, thot, në borrin e xhamis, ishte i kazan i madh, thot, edhe ishte ujë aty, por se ujë o vlezër thot ishte i ngrim, imagino qa qaftofti, kishte ngri ujti, si për kishte vonë shtres ngrice, qa të bëj, qa mos bëj, a i nuk e dite që në momentin që është shumë ftofët mundet edhe mos më ula për shumë, që mundet njeriu t'i bëj dëm për trupin ose për shnetin, mundet edhe mos më ula, atëherë e qa nodh, thot bona si bona thot, lava i qigojn edhe hunën shpejt thot, tha s'kishte, si me thonë, s'ka pas më kohë aty me morë si masunetit guslin, e kupto? Thot, si që isha, thot, një të fut mrena në kazon. Guldup mrena, një të hy, thot, direkt edhe dola, për i moment, thot, sa të mlak të uj gjithë porët e trupit, dola direkt, thot. E iftofti mon, thot, duke u fshie, duke u mbledh, masanej, thot, shkova me i herë në gjami që me zonë ngrofët prap. Elhamdulillah, me erdi shpirtin ven, mas i farkoj, unë ngrofa, do më thonë, erdi prap ngrofti. Thot, po flej edhe i qik, thot, sepse kishte akoma sabahu për të ardhë. Problemi, thot, është se mdoli gjumi prapë dhe ishte bo prapë për t'ula. Herën e parë, thot, kiku, thot, nuk e disha që ishte iftofti, u iftofët. Herën e dytë si me abo. Zdisha, thot, disha që vetëm duhet me ula, nuk i disha gjonat e tjera, nuk isha shumë i thellum. Ka që kisha mësu, thot. Që aji që bëhet për t'ula, duhet më ula. Ate e thot, bëj si bëj, thot, shpirti ime, di, thot, e ne i herë, thot, kultup mrena në kazon, thot, edhe dal prap,
E thot vallahi thot, I kam pa I bereqet aq të mund thot. Kësaj pune nuk po themi tash me dal gjithë mula, nujt ftofut që më I pa bereqetin. Por kam mësu thot atë ditë se ai I cili punon me atë që din është rregull islam. Ai që punon me atë që din, Allahu I trashëgon atë dije që nuk e din. Pra Allahu të hap ty hapësira të mëdha që ti nuk I ke mësuar ndonjëherë, të hap mirësitë e dijes vet. Edhe bëhesh njëri I dishëm. Deri sa thot, thon dietarët e islamit, ky thot është rrit aq shumë ndije edhe në fe edhe në grad, sa që njerëzit I thoshin sultanul ulema, sultani I gjithë dietarëve. Imagjino çka kokë modhe ka qenë. El-Iz ibn Abdissalam e njohin të gjithë besimtarët edhe të gjithë njerëzit e dijes. Kjo ishte histori që kishte I çik lidhje me temën tonë, po nuk është se Pra ishte drejt për zdrejtje lidhme me atë që shpjeguam neve. Nëse sot me lejnë Allahu Xheleshanu neve shpjeguam diçka që ka të bëj me guslin me larjen totale të trupit. Edhe duhet me pas kujdes o vlezër me bo kujdes, sepse neve, elhamdulillah, na e dha Allahu Xheleshanu fen të pastër, e ku ka më mirë se sa me qenë musliman, pastërti shpirtërore edhe pastërtia e trupit. Lum për atë që ecën me porositë e profetit alayhi salatu wasalam dhe me porositë e Allahu Xhelle Xhelalu. Zoti ju shpërbleft edhe Zoti ju nderoft, mirësi paqen këtë jetë edhe në jetën tjetër. Amin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.